enseñou që kjo institucion dhe drejtësia është një armë politike në duart e diktaturës. E tillë është rasti yt, e tillë shumë i rëndë është rasti me Ervin Saljanin, rast të cilin ne do ta paraqesim në të gjitha instancat ndërkombëtare, sepse ajo është aty vetëm se guxoi të denoncoj mafjen, të kryej detyrën e tij, misionin e tij si deputet. I tillë është rasti i kryetarit të Partisë Lirisë. Ne duhet të përgatisim dosjen për në Hagë, sepse është tortur shnjërzore publike. Ne do të dërgojmë dosjen, do të punojmë me Partinë Lirisë të dërgojmë dosjen e tij në komisionin e torturës, antitortur në Këshillin e Europës dhe të ndjekim të gjitha instancat në Organizatë Kombeve të Bashkuara dhe kudo, sepse ekzistojnë komisionet antitortur dhe ajo ishte një tortur publike, ishte një keqtrajtim shtazor publik. Ndaj dhe me juristet më të mirë, ajo rast do të paraqitet të gjitha instancave si një rast i ushtrimit për hakmarrje torturës publike. Rasti i pa ndodhur më njëherë. Faleminderit doktor, faleminderit dhe Aslanit për fjalën. I kërkoj mediave tani që të vazhdojnë që të kemi mundësi të vijojmë diskutimet e brendshme në grupin ton parlamentar. Faleminderit shumë gjithëve.